Përshëndetje të gjithëve po e nisur në fakt të puntatë të ditës së premte me shumë energji. Jemi në Krishtlindje të gjithë, jeni bërë shumë të bukur. Faleminderit. Që vini pak çuna ca bukur me kapuçët e papagjyshit. Shumë të bukur të gjithë. Dhe të vajzat gjithashtu më të bukur as të kur. Nuk kemi fjalë për vajzat tona. Bora. Sigurisht do doja ta nisja këtë program me një urim për të gjithë ju që po na ndiqni nga shtëpitë tuaja. Urojm shumë që kjo ditë të jetë sa më e bukur dhe ta kaloni sa më mirë me familjarët tuaj. Por ndërkohë gëzuar të gjithëve absolutisht. Gëzuar. Por ndërkohë që po e shoh të zbukuruar të gjithë protagonistët tan, Ariani, pse s'ka asnjë detaj këtu? Gëzuar edhe ti. Po pra, mua nuk më dhan, po i shikoj, po gëzoj dhe nga ky entuziazmi. Fiksa. Nga entuziazmi i këtyre i shkoj të lumtur dhe them këta pavarësisht gjendjes civile, moshës që kanë, gjendjen civile, gëzojnë shumë kur janë se ju përshtaten moshës që keni, domethënë dhe po i shkoj të shkëndijë me Blanin që është më 10, nuk ka do të gjenë detin. Kjo do ishte shumë e bukur, por kam përshtypjen nuk do të kesh fare praktike për ta mbajtur gjithkohon. Unë si që ta shë në hyrjet e emisionit, sot do tjetë një puntat speciale. Naturisht që do cilim të kju një takim, bëhet fjallë sot për takimin e Melisës edhe të Panajotit. Do të ndjekim këtë takim, por veç kësaj do të kemi... Si ka shkuar, Bora, se jam kurios, Panajotit ka rezistuar dherë në fund. Panajotit për të marrë shëmbull njerë, por do të flasë pak më vonë. Nuk i garën të fikët, bravo Panajot, bravo, më pëlqen. Ndërkohë që deri në fund të programit do të kemi surpriza, sepse do të organizojmë një lojë shumë të bukur për konkurentët tanë, që do tjetë vërtet argëtuese, por nga krau tjetër edhe tumbuese. Por mendoj, për mos të humbur kohë, të nisim me njëherë me takimin e ditës së sotme. Panajot, si e ndjerë ti njerë në këtë takim? Sepse nga produksioni më kanë ardhur fjalë që ke qenë i kujdesshëm deri në detaje dhe i prekupuar për çdo detaj të takimit. Doje patjetër të shkonte shumë mirë. Në fakt jam ndjerë shumë mirë, ka qenë takimi im i parë. Normal, e kishe me emocione ka ato emocionet e veta, sikletët e veta, po. Do ta shohim edhe ne sepse jemi vërtet shumë kurioz se çfarë ka bërë Panajoti këtë herë për Melisën. Kështu që mendoj të shkojmë menjëherë tek pjesa e parë e takimit. Në takimin tim të parë, zgjodha Shop Marikaj. Po e lej këto i herë, sepse ka kuptim që të ndezim bashkë të dy. E mbaj të fjallin, do më thënë. Po tjetë. Kuroj të të pëlqej. Shumë. Shumë falim derit. E a parë që po ndezim. Mos më dinjë se të kam këshu. Këse? Tani, E jo t'ja ishte ideja, zjarë ti du t'dish. Së mërë nuk e kam ide. Ne malësorët, për këto shuemi, për ndezje zjarë, për trimëri, për besnikëri, për mbajtje fjale. E besnik ti? Normal që po. Në ba për në tëmë për gjë? Që me gjë fjale dhe është besnik? Unë jam shumë besnik me vajzën që e meriton t'jetë besnikë. Okej, nëse unë dhe meritoj ti dhe është besnik? Pa t'ja që po. Tani. Ndiza, afroja drurit, afroja qik, afroja si nuk të ha. Po e do gjaon.
Po, do ta puthim dorën për të bësh. Pse sharon? Okay. Këtu përveç teje, se ti dije që e gjë më e bukur këtu sonte. Besoj që është edhe drita e fundit, po e shikoj vetë. Sa bukur që është. E di ti që hana më simbolizon mua? Po prandaj e zgjodha këtë, ja? Këtë vend ku kam një hënë. Prandaj e zgjodha këtë vend ku është hëna, u bën dy hëna bashk. Në fakt kam mendu një super surprizë për një vajzë shumë veçantë si puna jote. Por nuk e di më ato trafira blu. Duam që të hapesh dhe duke të heqë këtë fjongë. Me të bëj kujdes mos mos surprizohet shumë edhe. Po ja të dëgjoj që prapë do. Do të heq prapë. Po do të heq. Kjo është për ty, shpresoj të të pëlqej. Unë kam thënë që kur nuk do të çaj televizion. Është përgatit në fakt çdo gjë nga unë me shumë dashuri. Sa mjafton, nëse. Shumë faleminderit. Shumë. Kam menduar diçka tjetër. Shumë veçantë. Akoma, më shumë se këta. Kjo është takimi jon i parë. Okej. Okay. Nuk e si kam shumë qef pijet alkolike. Jo, thjesht të ngrem dolli edhe sa është diçka që ecë më marr, besoj. Okej. Okay. Se dhun, në fakt është hera parë që pi. Diçka alkolike. Jo. Por do të bëjmë një sakrific. Për i vajzë simpatike si ti. Kjo kishte diçka të veçantë. Në mos duhet të pi, duhet të luaj me të. Në më qik tu. Njërë, vedhe mos në e plasësh. Jo. Edhe shkëllqenë si të shkëllqenë të isot në ndritën e hënës. Një të shjapë. Po, po, mos pak më ndite. Uha. Jam i mirë për të bëri smetë, po, kështu po. Si fillim po. Të marrin qaf. Kështu si fillim po, po kështu mashtroni u fillim si silleni mirë edhe dhe e shohim vetëm. Kjo në fakt nuk ishte një takim, kjo ishte një buqet surprizash me Lisa. Po, çdo moment, domethënë kalonin 5 minuta ishte zjarri. Kalonte pastaj 5 minuta tjera ajo trëndafilave. Pastaj ka akoma sërish tjera, do më thonë që kam ngel kësur gjatë gjithë kohë, dhe të më pritja. Atë të gjithë kjo e shiove të gjithë këta? Shumë. Kisha kohë dhe më thonë, po një kaqë, nuk e di, e veçantë dhe të themi realisht e vlerësuar. Sigurisht, surprizat natyrisht janë shumë të bukura, të gjithë i pëlqejnë surprizat. Unë i kam që po... Në një takim të parë, a mos ndoshta është e tepruar që të bëhet çdo gjë e lidhur, e paramenduar, si mendojnë vajzat e tjera për këtë? Jo, në momentin që Panajoti e ka shprehur pëlqimin ndaj Melises, edhe ajo thjesht e ka lejuar atë që ti tërheqi vëmendjen, mendoj që çdo gjë që ka bërë ai ka qenë shumë e vënd, është treguar shumë gentleman dhe shumë e bukur, edhe ka bërë Melisin që ta vlerësoj. Ana? Mua më pëlqeu shumë surpriza që ka bërë Panajoti, por realisht më duket disi e tepruar. Se, okej, ti mund të kesh një pëlqim kaq të madh, po duhet të dish pak dhe reagimin e tjetrit, duhet të ketë... Pëlqimi duhet jetë i ndërsjellët nga të dy anët. Ajo ja la rrugën të hapur, kështu që besoj që ishte me vend që ta vënë në gjithë. Pastaj ai një buqet me lule. Ai një buqet me lule dhe një shishe shampanj mori. Po pra, po, po, nuk ishin vetëm këto të dyja. Nuk ishin vetëm këto të dyja, ishin dhe fjalët e Panajotit që tha. Ishin të gjitha bashkë, ambienti. Dhe mua do më pëlqente. Si kjo janë bërë dy ana bashkë, ti shkëlqen si këto shkëlqimet e shampanjes. Shampanja, më fal, shkëlqen si shkëlqen ti në dritën e hënës. Po, mua më pëlqen ajo gjë, po në takim të dytë, të tretë, kur edhe janë njohur disi me njëri tjetrin, edhe kanë atë kimin tamam, se këta nuk dinë asnjë gjë. Thjesht kanë pasur një takim rregull, përsa kohë ai nuk e kufizon veten. Mendoj që ne nuk kemi shku për me kalu një natë në shoqërinë njëri tjetrit, si shok, por jemi munduar, un jam munduar të bëj dikë për vete, kupton? Edhe kjo është thelbi i kësaj, të mundohemi të bëjmë dikë për vete. Çdo kush ka ato mënyrat e veta, un kam këtë mënyrë. Të bësh dikë për vete nuk do të thotë që mund ta bësh vetëm duke mbuluar me dhurata, duke e thënë me fjalë, edhe ai nga vjen me dhurata, ato ishin surpriza, jo dhurata. Dikë për vete e bën vetë, edhe duke folur, edhe duke ndarë një mendim.
Po me vëmë. Pastaj ai sa është lodhur Panajoti për të dalë në një takim, patjetër do bënte gjithë ato surpriza për të marrë vëmendjen e Emelisës, plus duke kuptuar dhe natyrën e saj fëminore. Ka dashur ta kënaq me këto dhuratë, kështu unë bravo Panajot, ke vepruar shumë mirë për të goditur me Temelisa. Nuk kam mbaruar me aq. Po do të përzoj me gjithmen Panajotin për këtë impendim që ka bërë për Melisën, se është me të vërtet për të vlerësuar, vetë ai që ja ka inatin mund kundërshtoj, sepse në rastin e Anës edhe Fationi kishte çu shishe vere, kishte çu çokoladë, edhe kështu që nuk mund ta komentosh për negativitet, sepse ishte negativisht. Sepse ti je mësu me vajzë vetëm ti kritikosh tjerët. Po ti aty pse? Ti duhet të ishe që nisë kanë fatin një sekond. A ti pse? Sepse këta lloj takime të shërbejnë ty, se ti je mësu me këto gjëra. Ti do të shoh gjëra. Ti ore. Si? Shikoj, më vjen. Është takimi ty. Ana po është shumë i bukur si takim. Jo, jo, nuk ti se kam nisë kënd. Sepse ti je mësu të kritikosh ti erë, ndërkohë që ti do të ishe vetë aty atë vetë. Nëse më ke dëgjuar, do të fali vetë. Po shumë, po mund duket të tepruar për takim të parë. Po pse të tepruar? Për çfarë syje të tepruar? Po mu duk shumë amore. Ato që t'vi me shpat, djalin takimin e parë. Mu duk shumë amore. I të pruar kur je i dukuar, i të pruar kur je i pa dukuar. Mu s'mar vesë e të të përmë. Panajot, ishte shumë e bukur. Panajot, bravo, Panajot, vazhdo që si e djali më i mirë. Madhe, e vjerësë më proces. Atyre që thua, nuse bëja me që se t'ka pëlqyër. Jo, vetë merë një mikrofonin, aty më pëlqeu, edhe da duar trokistin dhe vetë të bëni asigja. Qërë të nga i dhe një marë në të gjithë. Qa ishte takimi me Anën? Melisa, takimi juaj mamë që ishte. Qa të lojnë takimi që ka bërë unë, si me Anën e parë, si me Melisa, si me Anën këtu, si me Sinën, më thuaj qa ka pas takimi më, ka që njëna më të bukri që egziston. Edhe ju Fation ke një gjithë veçantë, që të qonë shishën e verës dhe nuk e pi. Jo, ke le pezu, dhe le takimin hapër javën tjetër. Po, mos e qo, kur të të dojë zëmra e merë shishën e verës dhe e pi. Se duhet marë shishën e verës dhe të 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 Ju të gjithë musulmani mua. Kush po të sulmon të gjithë? Po flet babagjishi, babagjishi. Babagjishi viti 3. Këtë festë e qetësoj. Takimi me panoramën ishte shumë i bukur të përgëzoj, ishte shumë i përgëzuar. Ku janë aleancat? Shprehu djalosh. Ku janë? Kur bë takimin? Po ku është takimi jot o Gjerazer? Nuk është takimi jot. Po ta them. Un po vazhdoj ta them prap. Mirë, ndoshta s'të kuptoj. Kush xhelozomur për ti thuj, kush është që xhelozomur? Nuk e di çfarë. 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 Më the diçka që ti je shumë në një ditë. Kam thënë shumë gjëra. Po pra, ajo që më ngeli mua në mendje më shumë ishte që ti je shumë i mirë në një lidhje, që je shumë. Jam shumë i mirë. Po çfarë nuk kupton ti me je shumë i mirë? Për shembull, unë bëj çdo gjë që femra që kam në krahun të ndihet si princeshë. Okej, okay, në rregull. Po të bëj një pyetje tjetër. Ti ke parë takimet e mia? Po. Ke parë dhe sjelljet e mia në studio, qoftë ato negative apo pozitive? Po. Çfarë mendon ti që Melisën mund ta bëj të ndihet mirë dhe çfarë mendon ti që Melisën nuk e bën të ndihet mirë? Që ti je një vajzë që e vendosur, je një vajzë që din si cilësh, je një vajzë që çdo njeri kemi atë impulsivitetin brënda, por ti nuk e shfaq. Mundohesh ta te kalosh me mirë sjellje, me ëmbëlsi. Që me ndonë ti që mua më bënd të ndje mirë nga në një mashkulli, po thema, po nga në gjë njërë jo? Ty të bënd të ndjesh mirë nga një mashkull që më shumë se vetën e vetë të vlerëson ty. Unë jam tipi veti personi që në momentin që dëshëroj, unë vlerësoj më shumë atë personë të sa vetën, njap më shumë. Po pra, dhe vlerëson. Dhe ndoshta pres një të ngjë. Dhe personi në fjalë bën pot një të ngjë, vlerëson ty më shumë se vetë. Se nuk ndahet. Kush është Pano? Ç'a merret? Me ç'a merret? Ç'a bën? Si shtyn kohën? Pano. Pano normal, un fakt tani do të isha në shtëpi. Kam marrë leje sonde nga familja. I thashë të dalim një vajzë të bukur, si Melisa. Sepse nuk jam djalë që të dalë në fakt, jam djalë që shkoj... Pa dhe pyshe, shkoj... si e me jetë natës? Po, me jetë natës jam zero, nuk kam bërë asë i herë jetë natë. Êshtë tjeshtë në natyrën time, jo se më ka imponu njëri,
më pëlqen shumë ambienti familjar, ambienti i ngrohtë dhe preferoj që pas punë normalisht të shkoj të ndjej dashurinë e familjarëve. Çfarë punë bën ti tani? Kam një biznes privat. Studion mjekësi. Shne. Ky pasion lidhet me diçka shumë të thellë time. Dhe jo, do të thënë nuk do para preferoj atë fisja ka shpejt për këtë pjesë. A di unë këtë godasë ti, fës ta them. Do të thuash vetë këtë godasë unë. Se zgjodhja mjekësinë, sepse lidhet me diçka shumë të thellë të ndën. Pa. Çfarë është kjo? Në ndimo të kuptojmë pak më tepër. E kam thënë shumë herë, bora, janë gjërat mia personale që unë nuk dua të them kur, por ndoshta një ditë do nuk e besoj që do flas. Të paktën ti je pak më të orientuar të gjithë. Me mua, me familjen time, thjesht familjen tënde. Po. Kjo të ka shtyrë edhe ty që të marrësh një drejtim të caktuar në jetë edhe të studiosh mjekësi. Po. Okej, ndërkohë që Melisa prek diçka nga familja, edhe Panajoti e ka treguar shpeshherë në fakt që familja na konsideron shumë të rëndësishme, ashtu si shumë prej nesh, por në audiciona na ka treguar që këtë në fakt e ke kuptuar së fundmi. Në fakt nuk kam shumë kohë që e kam kuptuar, edhe normalisht ngjarjet që të ndodhin gjatë jetës të bëjnë të hapësh syt, e kupton? Unë jam njeri që bëj shumë për njerëzit, bëj më shumë se ç'duhet ndoshta. Edhe marr shumë pak. Si sillesh tani në lidhje me familjen tënde, po themi? Pra, për kushtimi im, i momentit është i gjithë për familjen. Deri sa të vijë dikush tjetër që të anoj edhe përkushtojmë ndaj personit të zemrës. Okay. Për këtë arsye jemi edhe këtu. Dhe për këtë arsye, po themi për ta zbutur pak situatën, ti nuk e bër fare as jetë natë? Jo, unë jam, është edhe në natyrën time në fakt që s'kam frekuentuar as i herë jetë natë, jam larg pjesës alkoolit, cigares, gjërave të tjera. Bora edhe tek zjarri, bora që ishte një moment që një tym që mund të ishte i përballueshëm, nuk e përballonte dot, nuk kuptoj, ishte realisht e besova në atë çka më tha, se ishte larg këtyre gjërave. Gjithsesi, ne të gjithë na tingëllon çuditshëm që në moshën e Panajotit të jetë një djalë që mendoj që e ka konsumuar kohën në diçka më të përshtatshme për të se. Është për të vlerësuar që Panajoti ka këtë sens të familjes, të shtëpisë, të ambientit të ngrohtë familjar. Ne kemi edhe për të parë nga takimi juaj, por vetëm pas publicitetit. Përpara publicitetit unë dua t'ju kujtoj Shpata Rend. Prej 6 vitesh eksperiencë dhe suksesi në tregun e makinave me qira vjen si e vetmja kompani që ofron kategorinë Super Luxury. Ana, si Lamborghini Urus, Lamborghini Aventador, Rolls-Royce Ghost e të tjerë. Ne kujdesemi për çdo detaj për të siguruar një provojë të përsosur. Ua bëjmë udhëtimin edhe më të thjeshtë duke ju ofruar një flotë madhe të automjeteve ekonomike të viteve të fundit. Çmimi dhe cilësia e shërbimit janë në qendër të vëmendjes tonë për ju. Festat e fundvitit bëhen më të bukura me 20% ulje për çdo kategori. Plus, për 7 ditë qëra do të paguani vetëm 6 ditë. Telefononi tani ose kaloni pranë zyrave tona për të rezervuar makinën tuaj. Ne ndodhemi te Sheshi Karl Topia, Zogu i Zi. Udhtoni lirë, udhtoni me ne, Shpata Rend. Faleminderit Ana dhe kalojmë në publicitet. Jemi kthyer sërish në studio, më energjik se asnjëherë, në fakt me energji shumë pozitive dhe me gjithë protagonistët tanë që janë bërë shumë të bukur sot në këtë ditë feste. Edhe ti e bërë shumë e bukur. Faleminderit. Gjithmonë e bukur, po. Faleminderit. Po ti bora, ku e ke kapuçin? Unë Marianin vendosëm të ishim njësoj sot, mos të kishim kapuç, do të bëjmë pak diferencë nga ju. Me Vlan si në një qeleshë do të kishë shkuar më shumë se ai. Si Katie Cruz po mendon, okay. Se shumë të janë qunat, kështu. Se duke mi bukur Arjan. Mirë, mendoj që duhet të shohem sërish edhe pjesët e tjera të takimit tuaj, sepse është vërtet shumë interesant dhe ka surprizat të tjera, shohem. Kam diku kjo pjesa e misioni që ti të largohesh për baletit? Jo, mua shkom. Ose përgushtohesh, si që ke qënë përgushtuar më përpara? Mua e misioni më ka dhenë më ka dhënë shumë të mira. Qoftë nga ana si çdihet normalisht të jesh më e njohur, përfitime personale, që edhe përfitime zemre. Kjo nuk, dhe më thënë... Që përfitime zemre, për shumë? Përfitime zemre, dhe më thënë që unë kur kam hyrë aty brenda, kam pas, e kam shprej, që kam 3-4 ide të mija. Jo se nuk kisha mundësin t'i gjeja jashtë,
Por që kisha kohë që në fillim, domethënë që ndiqja për kusën dyshën e shikoja, shikoja dhe gjithmonë isha po ky më pëlqen për këtë, po ky më pëlqen për këtë, më kuptoj. Edhe normalisht që nuk në për përfitime personale, pa pasur një pëlqim, nuk do hyj aty brenda. Prandaj them edhe përfitime zemre. Po di kë nga aty brenda, se nuk do të flas për askën në fakt, por thjesht një pyetje. Do e zgjidhe nëse do kishte i pëlqen për të bërë një takim. Ashtu i bje loj dhe unë nuk bëj loj. Jo, do të bëje, po, jo. Këto duhet këtë. Jo, ti më the që je shumë familjar. Shumë fare. Okej, okay. Por nëse familja jote nuk do e preferon të një femër për ty, që do thoshte kategorikisht zbëhet fjalë, kjo zbë për ty. Këtë e thua ti, nuk e se thot familja ime. Okej, okay, më sikur. Po të shpjegoj këtë pjesë. Familja ime e din se çfarë djali ka rritur, e din që djali nuk do devijoj kur nga rruga e drejtë, edhe ato janë gjithmonë në mbështetje time. Dakor. Nëse unë kam një dëshirë, kam dikë në zemër, ato janë të aftë. Po pra, po shiko. Të lejnë gjithë me një anë dhe të ndjekin ato dëshirën të tjene. Ti me ndonë i logikon gjërat dhe pasta i ndjenë? Pjesa e ndjenjës është diçka që nuk bëhet me plan, është diçka që të vjenë natyrshëm. Pastaj mendja është ajo që e ndanë nëse duhet të vazhdosh të ndjenjë, apo nuk e vazhdojnë. Po je ti që në duke shumë i ngurë. Unë mendoj që të kesh emocione është diçka e bukur. Edhe normalisht çdo njeri ndoshta dikush i shfaq shumë, dikush i shfaq pak, ka emocione brenda vetes. Ti ke emocione në këto momente? Normal që kam. Nga çfarë? Nga ti kam. Ajo që më bëri përshtypje Melisa ishte ai momenti kur Panajoti tentoi të kapte hundën. Dhe ti ishe direkt boll. Ta për ta prek këtë. Pse ky reagim nga ti? Nuk është se ndjeva atë afërmitetin siç mund ta kem ndjerë me të tjerë. Dhe ti kur nuk të pëlqen diçka reagon me njëherë kaq ashpër, boll, direkt e prerë? Po. Se të paktën nga ti nuk e kemi pritur një reagim të tillë, duke sikur i merr gjërat pak më lehtë, jo, me jo. Sportivitet. Kur dua unë. Direktiva. Kur është diçka e pranueshme për mua. Për ty nuk ishte e pranueshme. Jo. Ajo. Sepse të thash, aty jepë pjesët më interesante. Po, për pjesën e përkujdesit, për shembull, ishte gjatë gjithë kohës që po le të themi jo me mënyrën e keqe, mos ma keq interpreto, po më rrinte gati. Kaq shumë sa dhe kur më shente unë nuk kisja dot. Kto më jep të ushqim, më jep të fruta, më jep të mirë. Kaloj në bezdisje. Në bezdisje. Gjithë kjo pastaj përkujdesi. Jo, ishte pak e tepër dhe ishte le të themi po tentonte të afrohej, gjë që është shumë normale. Por afrohej deri në limitin që mund ta pranoj edhe unë. Ama nga ana tjetër Panajot Melisa po thoshte që ti je i ngurt. Ti u përgjigje e kam nga emocionet, po mos mendon që pikërisht këto gjëra po të penalizojnë në lidhje me Melisa. Unë jam e paranoj që jam edhe pak natyrë mbyllur, e kupton? Dua pak kohë që unë të hapem kështu tamam, e kupton? Të shprehem lirishëm me i vajs. Është natyra ime e tillë që jam serioz, natyrë serioze, e kupton? Jam natyrë që vut shpërthej për i herë. Po me vlan. Jo, desha të shtoje diçka për Melisa. Në fakt për këtë pjesën e Melisës më pëlqen shumë sepse është ndryshe shumë nga vajzat tjera kur nuk është e përfshirë me një djalë që nuk i pëlqen, nuk shtiret. Edhe kjo gjë më pëlqen sepse edhe nga me takimin e Panajotit duket shumë qartë që nuk është shumë e përfshirë. Sepse Melisa nuk e njoh se kam dalë dy herë, kështu që pavarësisht se Panajoti ishte shumë i përkushtuar, por Melisa duket shumë qartë që kur nuk përfshihet me dikë e tregon jo për vlerësim po por që un po e vlerësoj më shumë sepse nuk është e lëkundur. Nëse nuk pëlqen dikush një djalë do e ftojë në takim dhe kem gjatë shpreh që do bëja i lojë. Domethënë që më pëlqen ai djalë prandaj do e ftojë në takim, e kupton? Po nga ana jote është çdo gjë në rregull, por po flas për Melisën që Melisa është po shumë e qartë, kur nuk është e përfshirë me dikë është e stepur. Nëse ai njohun pastaj ndoshta mund ta bëj. Themi që për sa kohën të thira në takim, do të thotë që diçka e kam parë që mua mund të më tërhiqte. Po gjatë një takimi mund dalin gjëra që ndoshta nuk të pëlqejnë ose që ndoshta të pëlqejnë por nuk përshtatesh, më kupton? Dhe këtë ndoshta po tenton të thoj me Vlanit që në krahasim se siç mund të kem qenë me djemtë të tjerë, ndoshta isha pak më e stepur. Por kjo nuk do të thotë as mungesë pëlqimi, as munges vlerësimi dhe as loj apo sido që mund ta konceptoj si e pëlqen vërtet Panajotin Melisa? Nuk më se ajo që po mundohet të përmbledhë me Vlani është fakti që ti e vlerëson Panajotin por nuk e pëlqen si një partner, po themi, nuk e po, tërheqje të tillë. Nuk e di. Me sa kuptova të paktën nga me Vlani. Jo, ajo e kuptoj shumë, ndoshta nuk është ajo kështu ai kliku
që fillim. Jemi sinqertë, të po ndjeja nga ti, që po ndjeshe e imponuar edhe doje që të gjeje fjalet e dura për ta vlerësuar Panajotin, po ndërkohë doje të fshije edhe faktin që ndoshta nuk e ke qef. Unë mendoj që ndikon ndoshta edhe pjesa përpara takimit tim, e kupton, që ka kaluar me të tjerët. Është pak më e stabil se ka dhënë fjalën për disa gjëra, e kupton? Jo, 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 s'ka lidhje se fjalën e kisha dhënë edhe për në fund u përqafova me Vlanin, nuk ka lidhje kjo pjesë. Ta pas hafë për filmin, po. Pse qesh më Fatjan? Po më qesh edhe. Ah, okay, qeshet kështu kot. Më qesh me atë që the ti. Për çka kishte për qesh? Po më ashtu më erdhi për qesh. Erdhi për qesh kot. Po Fatjan, nëse ka një arsye që qesh, na e trego të lutem, se nuk mund të thua jo, prandaj qesh. Qesh më të madhe në mes të programit dhe thua kot. Sepse vjen mbas takimin tim me Anës. Po me Anën e thot atë gjë, më kupton? E prandaj qesha se kuptova tendencën. Kam nevojë, po se janë parë, nuk është se po e them. Jo, mënyrën. Është parë. Emilis, e ka mënyrën se si e the, unë e kam parë, se unë ta thash vetë që ti e theve atë ditë. Mënyrën se si e the ti e the në takimin im që ke parë me Anën. Prandaj më bëri të qesh. Se mendova fare për Zotin. Di që si mendon. Se llogaris fare atë takim, më zhduk shumë kot. Ta kam thënë. Surprizat e Panajotit nuk kanë ngelur me kaq. Kemi edhe një surprizë të katërt të ti, e ndjekim. Kam menduar edhe një surprizë tjetër për ty. Kam menduar të ngrejmë dy nga ato balonët. Çfarë balon? Jam në formë form zemre. Edhe në këtë shprehet një dëshirë, më thotë. Po, shprehet një dëshirë. Dhe në ndoj që ti ke shumë dëshira dhe ndër to dhe shprej sante. Ua, pëlqenë zemrat, po këtë kote funit, ka vite që ja vetëm si për ty. Në dhe në gjithë, në të. Po zemra nuk më në gjithë do një tjetër, mua. Dhe kjo ishte qërshia mbi tortë, po ta di që kemi e shumë i bërë në spondite. Kemi vujtë qik me ndezin e atyre balonave. Me rajër këtej, me rajër. Po me ndisa, më falë si ishte ajo puna baloneve, ta kuptoj kush t'i bje për para hum, jo, po si. Jo, po thoshte që kemi dëshira të njëri. Do me thonë, ishte që po, po u bashkun dy balona, po shkun hafër njëra tjetërës. Kështu që nuk shkuan. Do u njësëm, pas ta u largohen. Po të halam të faqe pa në jetë të shi. Se ka për shtypjë ose me Lisa, me Lisa ka pas tjetër dëshira zi. Qa dëshirë e kam pas e Fatjan? Nuk e dikë shumë. Po qa dëshirë pra? Nëse ka pas e mund të shprejës. Ke tre kalamajsh për shumë. Me gjasht, ndoshtë të bje me tre. Arjan, është fundi këti takimi. Mbim shaka. Ishte një takim i këndshëm, Panajoti ishte impenjuar në maksimum. Mu duke një shtirje nga Anajote për të qënë gentile me një djalë i cili ishte impenjuar në maksimum. Jo, nuk ishte shtirje. Mund të qënë shtirje, Arjan. Arjan, sforcim. Po pra, ishte një sforcim. Sforcim mund të qënë shtirje për aspekt, jo. Ajo shtirje, dërsa për të qështi e shumë e qeshur, dhe shumë e lumtur dhe shumë e surprizuar nga gjitha të gjëra, të jesh Arjan, se ishte për të qenë surprizë dhe unë u surprizova kur i parë, ishte diçka shumë e bukur aty. Puna është që ku nuk të ngjit normalisht do ta respektosh një person, nuk mund të shtirësh, e kupton? Dakor. Diçka nuk kuptoi unë gjithë këtë situatën këtu, se dola unë takim me Fationin, si mesh, si çun, si djem, edhe vajzat më sulmuan mua ti e pe Fationi ishte në një takim romantik me Melisën, ti provokon Fationin. Tani ishte takimi me Melisës me Panon, pse nuk i kritikoni Panon, ti thoni
Melisa erdhi nga një takim me Tatianin. Sepse ne po flisim për njëri tjetrin, ju po flisit për mua. Çfarë rëndësie ka? Ti nga takimi, sepse takimi përqendrohet aty me ato dy njerëz. Por atëherë pse nuk i bëni? Dhe unë dhe Pano po flisim për mua dhe Pano. Ana dhe Fatia. Ana do të ndryme në takimin e parë, Pano si vëllai Pano. Me atë emocion që ka, ne takimi me këtu me ne kemi shumë të gjë apo kur e bën një mashkull ja ishte një leteve që atmosfera ishte ndoshta shumë e madhe mes me dhe Panës ishte shumë i sinqert ishte kishte ardhur vetë te juaj ishte shumë i sinqert ishte sinqeritet që është për të përzuar jo ti je me program unë me program po ti je me program fa prit shik një sekond folet shikoj këtë pjesën e programit të mua. Apo jeni këtu një lloj aleance që çfarë lloj takimi ka? Çfarë lloj aleance? Ku është aleanca? Më thoi programin tim tani. Ku është aleanca? Përgjigje për aleancën, të kthej përgjigje për programin. Di shumë mirë, di. E di aleancën. Ose pyetë se më thon aleancë për para. Pyetë se se di fjalën aleancë. Ti me vlan i Andi aleancë. Për çfarë? Për çfarë po të synojmë? Gjithmonë kur bëhet takimi im, çfarë lloj takimi që bëjmë? E para punës për sa kohë përmendet emri im në një takim, ashtu siç kam bërë më parë, ta them prap, unë do të replikoj sa të ndoqë programin tim. E dyta, po program pra se ani se fillove rrit që me mu një mirë, jo po boshe romantiku, një po këtë jo pandek, pas të ani s'nit e një këtë, edhe vjen studio, vjen studio dhe mundosh i bjerë rotu mua bejtë, dhe pas të tua, dhe pas të tua, s'mu kuptoni ju mua se sa po e tha, shpërë që të gjë, provon sa provon, të në qarë, të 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 kur ke bëu takimin e parë se ke thënë jo, nuk e ke thënë. Se ke thënë me çfarë me anën e parë se nuk pëlqej të përkëdhiret me çfarë do lloj mashkulli. Nuk më pëlqejnë këto gjeste, unë nuk dal më, ju më bëni të mua xheloz. Tani kam dalë me Melisën. Bora, ku ti do të bëj fjalë? Po jo, po fati on se s'po të bëj njëri. Edhe me vlanë në shokë. Era, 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 që ka qenë atmia, ka qenë dhe tuaj, po po them që ka qenë takimi super të bukur. Ka qenë super të bukur, nuk po them ka qenë joti apo imi. Ka qenë takimi më të bukur që ka për punë. Po më jo, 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 diskutuat dhe takimi juaj dje dhe me këtë sulmin që ti sub në thuaj që të është bërë nga gjithë kjo, sot na vjen me një deklarat që thua këtu ka një aleancë që bën pjesë me Lisa, me Vlani Andi. Që besojnë në njën time? Qëfar po bëjnë këta të tre kundër teje? Gja pra gjithmonë kur bëhet takimi im, ja, ta dëlloj takim. Po ti gjithë kohës, çdo njeri që ka takim nuk ri pa fut hundët e Shqipëra. Ne do të kritikojmë, do të shikoj takim. Çdo person, jo unë. Po jo pra. Çdo person që ka takim. Jepe i të sak opinioni si e mendoni. Po të sak si do ti. Ashtu e dha, ashtu e dha, Fatjon. Fatjon. Ashtu e dha opinionin tim, për sa kohë ti vazhdon të flet bashkë me anën e takimit të mua. Nëse ka një, nëse ka një njerëz që mund të shfaqë çështje xhelozie këtu, jam unë se kam dalë dy takime me anën. Kurse në lidhje me Andin dhe fat dhe edhe me Vlanin. Kishte xhelozi. Jo, më fal, fal. Thash po kanë dhirr mua. Ja ta marrë sekondë po. Ti po fol me lloj mënyre me Andin dhe me Vlanin sikur po sulmon ata, sikur ndjen një lloj xhelozie ndaj tij. Po thu pra aleancë, pra aleancë. Jo, jo. Jo, jo. Pastaj ka një gjë fat. Unë kisha konflikt. Po ç'a bëhet kjo aleancë? Po ç'a duhet të sulmon? Ta marrë vetë që duhet ta kushtoni. Ne ishim në takim, ne. Fal fare sekondë. Ju duhet të bëni një takim. Oni këtu ja. Unë ishim pari, unë ishim pari, fal fare sekondë. Nuk viktimizohem, viktimizimi bëhet. Po fatjo, pra duke bëhen. Po nuk viktimizohem, ja po jam. Po fatjo. Ti viktimizohesh me shumë. Unë ishim pari, unë ishim pari që ju përgëzova për në Tiranë, valla. Sa lidhe me Tiranën, po nuk viktimizohem këtu. Kjo i do të gjithë. Nuk viktimizohem, unë po e them. Ç'të shikoj unë? Fatjo, më dëgjoj këtu. Këta
thesh që janë aliancë. Pse? Çfarë arsye kanë këta të jenë kundër teje me tendë? Çfarë duan të më thonë? Të. Dhe në atë aliancë un jam ajo që dal takime me ty. Fatjon. Nuk ata nuk dalin me vajzën që ishte ti në takim. Po pra, ti po thosh edhe se amuri që kam dalë dy takime, jo ky. Nuk ka lidhje dhe mua kom un nuk po flas fare në lidhje me gozën, po flas un si Fatjoni. Nuk e di. E kanë kundër teje me po dako. Po si ti dike? Po shoku. Mu po flas për gjësi. Po Fatjon. Flasi që ja fundit. Po e kshoj mendoj atë. Ore dhe imi, ore, ti di shumë mirë të di botërishtë, e di, e ke dhe ke dhe dhe nëve. Po këshu e me ndojë, Andi. Po pëse e mërë, po këshu se i kam parë, do me thënë kam tre muaj këtu, po pëse e mërë shakë edhe Arjani që të kundërvije ty qaj, pas ka dhe Arjani aliancë me ne? O, la, unë po thëmë që atë dojë takimi, që atë dojë gjë, ku të nasë unë jumë sërmoni, pa lidhe kërë shumë një. Një sekundat i gjë dhe pak Arjanin. Shumë interesant, ja. Vjen që dalin në takime, janë në qendër të vëmendjes, në qendër të kritikave, në qendër të interpretimeve, dhe kjo ka ndodhur me të gjithë. Pse e merë personale, sa e rë është takimi jo? Takimet e mirë ka ndodhur dhe me Andi, dhe me Vlani, dhe me djemë të tjerë. Ishte romantik me Melisa, më sulmua se për shkaj romantik. Ishte me të tani. Se të duke ty romantik, nuk do të thot që të da duke dhe gjithë dhe romantik takimi. Fatjoni zhvendos dhe mundi nga një problem shumë i madhë. Meret me Andi, me Vlani, që nuk arën të si dhe të kemë bërë aliancët, kritikoj Fatjoni, se këtu jemi për të kritikuar e për të bërë. Por nga një gjithë që në një farë mënyre do të thua që Fatjoni është dhe bën hipokrizi, është hipokrit të tu, bën ati që do me thënë të duket mirë në program, qartë dhe ndoshe me këtë. Në mëndjen tim, ashtu si që kejti ide në ajer, kam dhe unë ide në ajer, që ti bën programin tënë. E ka dhe ikni që kam bërën, mund të bësh dhe jemi në regull, kaqë, pse? Unë nuk mund të mbush mëndjen ty, jam i programuar apo jo, nëse ti më mendon që unë jam i programuar, dhe lete, shumë e fjeshtë. Kjo është një akuzë shumë e fortë. Në fakt, nuk është shumë kohë për të diskutuar me detaje, por ndërkohë vëmendjen duhet ta kishte absolutisht Melisa me Panajotin në këtë takim. Një fjalë të fundit do na thuash për takimin, për ta mbyllur. Është shumë mos respekt mendoj unë që japim se gjërave pa lidhje vëmendje kaq të madhe, kupton? Kjo ndjes Panajot se doli kështu, nuk është se u nisën diçka, thjesht ashtu del gjithmonë. Diçka të fundit do na thuash për takimin tënd me Melisën sa e shijove ti? Unë ndjeva shumë mirë edhe si takimi im i parë me ato emocione që isha i përfshir, kalova shumë bukur, edhe normalisht ajo gjë e parë mbahet më gjithmonë, e kupton? Ishte diçka që unë ndjeva, edhe unë ndjeva shumë rehat. Okej, mirë. Dhe në fund të takimeve, si çdo herë në fakt, supozohet që unë duhet të pyes vajzën se me cilin nga djem do dali në javën e ardhshme. Por në fakt java e ardhshme nuk do të jetë si gjithë të tjerat, nuk do të jenë takimet e vajzave si zakonisht në program jashtë studios, por sigurisht ato i kanë bërë zgjedhjet e tyre për javën e parë të janarit, por në këtë javë të fundit të këtij viti, juve do ju jepet mundësia që të keni takime 4 minutësh në studio me djemt që do të zgjidhni. Problemi është në një pjesë tjetër, sepse ata që do të komentojnë takimet tuaja, në fakt do të jenë familjarët tuaj. Kështu që gjitha këto takime do t'i keni përballë tyre. Edhe ata do të jenë këtu live në studio duke ju ndjekur, edhe sigurisht që do të komentojnë çdo takim tuaj, sepse patjetër që dhe ata janë një pjesë shumë e rëndësishme e programit, ashtu sikurse janë edhe një pjesë shumë e rëndësishme për ju me mbështetjen që ju japin, patjetër për t'ju bërë pjesë e këtij programi që për hir të vërtetës është shumë i vështirë. Ju keni thyer tabu, ky program ka thyer tabu dhe familjarët tuaj kanë thyer tabu. Kështu që duhet patjetër komenti i tyre në lidhje me gjithçka që ndodh këtu brenda. Do të shpjegojmë sigurisht me detaje se çfarë do ndodhi në javën e ardhshme, por zgjedhjet që do të bëni për djemt për takimet 4 minutësha më duhen tani. Teja zgjedhja jote është gjithmonë e njëjta. Teja Andi do të jetë 4 minuta javën e ardhshme. Ana, Marisën. Takim 4 minuta me Marisën. Me ato gërshetat e Marisit sot. Ne me Marisën. Cindy, Adeon. Në rregull. Melisa. Kisha i kërkesë faktikisht, do kisha dëshirë të kisha dy takime nëse do ishte koha. Dy takime me dy djemë të ndryshme javën e ardhshme. Në sytë prindërve do me bëj dy takime apo jo? 2-4 minutësha. 2-4 minutësha me dy djemë, po pse? Po se për momentin nuk i ndaj dot. Nuk ke dy zgjedhje domethënë të tua, të cilat i ke po themi më të veçuara se zgjedhjet e tjera? Po kush ja këta që të bëkan dhe për të qeshu ka i shumë kur i kujton, apo nuk i thon tani? Aja nuk me ndoj ko festash, jemi mos të prishim qefe, kështu që dy takime 4 minuta do kesh me lista javën ardhshme, me cilët dhe jam? Kush janë këta? Iksi, Deleti, Fatjon Kuqari. Unë se pranoj, nuk mund të futem dy takime, asë një.
e pranoj dhe pik. Deri në këtë moment shumë palëllator. Nuk je zgjedhur në një takim në javën e ardhshme, dy takime për çfarë? Ne kemi dy takime, domethënë do jem unë, do jetë tiksi tjetër, kush është nuk e di kush është. Nuk e pranoj të jem në dy takime, jo se s'dal me Melisën. Thjesht nuk e pranoj unë që të jem dy. Mos e prano Melisa s'dal më me ty. Nëse është një takim dal, nëse janë dy takime unë nuk dal. Aty rrisë me mua. Mund të ishin dy takime në dy javë të ndryshme. Është java e fundit e vitit, Melisa është me dy dhe do të bëj dy zgjedhje. Faleminderit. Mbaje për dhëratë. Unë e bëj kështu. Dhe me Vlanin. Secili kam një erë vetë. Do të qartësohet pak. Unë nuk dal dot me dy takime, po. Se dua fare më asun s'dua të dal. Patjon, po ritani ulu aty mos lëvizë. Sa ta keni gjobën se kam problem fare me mua nuk tani. Ej. O Patjon. Olsa, merret bëqa doj dhe vitë mbaroj me emisionin. Iku dhe Melisa. Oke. Ne duhet të vazhdojmë programin. Në fakt, në pjesën e tretë, si që tash, pas zgjedhjeve që vajzat bën për takimet 4 minuta, në pjesën e tretë, do të kemi edhe lojën e cila do të na zbuloj më shumë se sa njihen të gjithë protagonistët me njëri tjetrin. Do të shohim se cilët do të zgjedhin vajzat për lojën, vetëm pas publicitetit. Jemi rikthyer në studio në këtë pjesë të tretë, ku në fakt fundi i pjesës së dytë shkoi pak keq, nuk do donin fare që ajo situatë ishte krijuar pak më parë. Megjithatë, ne jemi një emision dashurie, po ndonjëherë dashuria shoqërohet edhe me pak kënaqësi apo me fraza të tjera të cilat keq kuptohen mes njëri tjetrit edhe degradon ndonjëherë. Nisi diskutimi nga takimi 4 minutësh që Melisa e donte me 2 djem. Duhet të them diçka të fundit. Erdha fal Olcës këtu, fal autores në radhë parë, jo fal Melisës. Pse? Diskutimin tim e largimit do të çoj deri në fund këtu. Në janar të mbarojnë këto festat, ne ti lëmë që jemi në prag festash. Kështu që e lëm këtu muhabetin, na janari e shikojmë pjesën time, unë me Melisën e them këtu botërisht, se nuk do të fshihet, nuk dal më. Je i nxehur Fation, unë do të sugjeroja mos të bëje deklarata më shumë se ç'duhet, absolutisht që e vlerësojmë rikthimin tënd në studio. Unë këtu përfshijem shpirtërisht, ndryshe nga të tjerat. Dhe në shpirtërisht, kur shikoj disa gjëra që njerëzit në fjalë kuptojnë shumë mirë, unë pasohem. Kështu që po i them këtu, në janar e shikojnë dhe pjesën e largimin tim, me që janë dhe pragu i festave dhe kam shumë respekt për autorem, jo se po bilavirin këtu se të bëndë një tjetër, realisht kam shumë respekt dhe e më ktheu këtu. Në janar, unë e deklaroj hapur që s'jam më për tu, ose si dihet mos është në një gocë tjetër, po për me Melisën s'jam. Me Melisën nuk je, thua. Melisa, ke diçka për të thënë? Ne ja thash që para se të largohej. Çfarë? Që përderi sa s'pranoj 4 minutë që në takimin 4 minutë që me mua s'del më. Oke, ju të dy po thoni që nuk do dilni më me njëri tjetëre. Unë e thash. Arjan, qëfar ke për të thënë për këtë? Janë situata që janë përsëritur, i kemi parë këto diskutime shumë të forta, që kanë ndodhur dhe erë tjera, edhe me personat tjerë. Këto betime nuk do këshilloja që të bëni, edhe këto kryqëzime Fation dhe këto vendime për të larguar në një moment tjetër, je i nxehur dhe ti ke treguar që je gjak nxet dhe ndonjëherë pastaj bësh dhe pishmon dhe me të drejtë, sepse thua të flet goja për para mëndjes kur nxesh, dhe natyrisht në qoftë se këta do shikojnë që nuk do ketë një tërheqje, një pëlqim që unë e vë shumë në dyshim, sepse është një nxehje momenti dhe që nesër kam për ta harruar. Jo, jo, e kam të akomoluar, Arjan, mos kim era. Fation, ishte një diskutim pa vlerë, pa thelb, pa thelb dhe s'kishte asgjë konkrete. Do doja shumë që ti diskutonim edhe të ishim, të kishim gjithë kohën e duhur për të diskutuar me detaje, edhe çfarë ka ndodhur gjëra të tjera që pas ke këtë lloj akumulimi kundrejt Melisës, megjithatë sot është një ditë feste, edhe ne kishim planifikuar gjëra të tjera shumë të bukura, të cilat absolutisht edhe unë edhe publiku mezi po prisim. Mezi po prisim lojën të bëni. Mezi po prisim lojën, po asnjëherë nuk na shkon programi ashtu siç ne mendojmë se do të shkojë. Gjithmonë do diçka tjetër këtu. Okej.
të japim energji më pozitive, sepse absolutisht që këtu duhet të shpërndajmë sa më shumë dashuri ju mes njëri tjetrit, njëri dhe pastaj publiku që na ndjek absolutisht duhet ta ndjejë dashurinë që ju përcjellni. Por këtë çështje ne do të rikthehemi sepse do të kemi në ditët në vazhdim edhe kohën e duhur për të diskutuar. Tani t'ju shpjegoj lojën të gjithëve. Në fakt vajzat do të jenë ato që do zgjedhin përballë tyre një djalë i cili duhet të tregoj se sa i njeh vajzat. Ato do të kenë nëpër duart e tyre fleta, letra dhe stirolaps për të shkruar tre karakteristika të tyre, nga të cilat dy do jenë të vërteta, ndërsa njëra do jetë e pavërtet. Ju duhet gjeni se cila është e pavërteta. Kushdo që do jetë i zgjedhuri i vajzave. Do më thoni emrat këto zgjidhni? Melisa, këto bësh pjesë të lojës. Ervinin. Cindy. Erlindin. Ana. Lakon. Elvisi. Teja dhe Andi. Okej. Mirë, për pare se studio të bëhet gati, sepse do të kemi edhe një tavolinë në qëndër ku protagonistët do të ulen për balë njëri tjetrit, unë duhet ju kujtojë shpresa.al. Do të shkojmë në vëndin e ofertave dhe prurjeve më të fundit të teknologjisë. Nëzitoni dheri në datën 31 djetor, pas i ka super oferta. Ofertat të cilat janë të vlefshme në dyqanet e shpresa.al në të gjithë Shqipërinë. Modelet më të fundit të brendeve si Samsung, Apple e shumë të tjera i gjeni me çmimet më të mira në treg dhe me garanci 24 muaj. Smartphone-ot fillojnë nga 8500 lekë. Ofertat përfshin edhe televizor, laptop, tableta e shumë e shumë produkte të tjera. Uljet shkojnë deri në 40%. Mund të blini online nga shtëpia në websajtin shop.shpresa.al dhe porosia ju vjen në adresën tuaj brenda ditës. Mund të aplikoni online nga shtëpia për të bler me këste pothuajse 0% interes. Për të parë gamën e produkteve që disponon shpresa.al, klikoni në faqen e webit shop.shpresa.al në Instagram dhe në Facebook. Dhe jemi gati tani për lojën çifti i parë, Teja dhe Andi. Mund të uleni tek tavolina? Ndërkohë besoj keni menduar për ato që do të shkruani për veten tuaj që t'i gjej partneri për ballë. Teja. Mos e bëj shumë të vështirë. Nis të shkruash Andi, nis të shkruash edhe ti. Të ndajmë për gjysëm. Merë një të dy tani nga një letër në dorë, morën vetëm një edhe ndanë të dy. Shumë e bukur kjo. Prit një sekundë parë se ta shkruash. Do shkruani vetëm diçka të pavërtet për veten tuaj dhe do ta fusni aty tek globi në mes. Okej, okay, Teja është gati. Lejohet të ketë disa të pavërteta apo jo? Një. Jo, një duhet, një. Teja, fillo të rego për veten. Posesive, e urt dhe xheloze. Dhe shumë e thjeshtë. Shumë e thjeshtë? Po. Ti si e urt dhe xheloze. Cila e pavërteta? Kjede dhe ti. Xheloze, i matur dhe i thjeshtë. Xheloze, është shumë i qetë dhe shumë chill për të qenë xheloze. Cila është aty Andi? Xheloze. Teja. Mirë, uluni juve në vendet tuaja dhe çohet Ana dhe Elvisi. Ndërkohë Arjan ti e prisje që do i gjenin kaq thjesht. Teja dhe Andi për njëri tjetrin për gjithë. Ishin të thjeshta. Ishin të thjeshta dhe këta nuk vun karakteristika që ato i dinin, i kanë njohur njëri tjetrin, kaq mund t'i kuptonin. Ndërkohë Ana dhe Elvis shkruajnë letrat e tyre. Do të kenë më të vështirë. Okej, Ana është gati. Dhe thuaj karakteristikat e tua tani. Provokuese, dinake dhe vërtet. Dinake, do të jetë e pavërteta. Dinake, thot Elvisi. Vishën se provokuese e dim, botërisht që je. Dhe vërtet ju? Dukesh, po që unë, romantik, posesiv, ironik. Romantik. Romantik është e pavërteta. A të rapin i letra tuaja? Kam përshtypje që nuk e gjeti, Ana. Posesiv. Posesiv, sepse romantik, edhe ne që nuk e njohim edhe nuk kemi patur asnjë takim, si që ke patur ti me Elvisin, e dim sa romantika që në takimet me Teja. Nuk mund t'ishte romantik. Ne, se unë kam një gjykim tjetër për këtë romanticitetin që është faqër. Cila është përgjigja aty? Dinake.
E gjeti Elvisi. Le themi që jam pak më i zoti për të zbuluar. Gjithsesi. Për gjikuar. Vetëm për të zbuluar kjo që nuk e gjet. Elvisi e një më shumë. Ndërkohë bëhet gati çifti tjetër. Cindy dhe Erlindi. Vërtet. Si shtar jam do ta kishim pak më të vështirë për ta njohur të dy, po themi njëri tjetrin. E kam përshtypjen që Cindy e ka një ide të saktë në lidhje me Erlindin. Shpresojmë. Cindy është gati. Atëre Cindy. Romantike, naive apo e sinqert? Romantike, naive, sinqert. Dini është të ndoj se është naive. Naive. Ok, Erlin. Serioz, një pa duruar dhe ironik. Ironik. Apin e letra tuaja? E mi është naive. Naive, nuk është Cindy naive. Dhe? I paduruar. I paduruar. I paduruar. Nuk është i paduruar Erlindi. Takimi i pari pas ka shërbyer për të njohur Ariana. As pak. Të ndjesi e kam pasur që në fillim e besoj që Cindy ka kuriozitet akoma për të njohur. Do e shohim në vazhdimsi nëse do. Nuk ishte rastishëm që dhe zgjedhja e Cindy e harrova për këtë lojë për Erlindin. Ishte për Erlindin, po. Mos shikoti. Jo, Ervini është gati. Mund të thuash karakteristikat e tua. Atëherë, i sjellshëm. I urt. Edhe mendje madh. Më ndje madhë, si e ti. Nuk o të tuat, Melisa? Naive, besnike, gënjështare. Naive. Se të dukëm gënjështare? Gënjështare? Po asë naive nuk e, që këshu janë të dyja. Majsat kam njohur. Jam, pa. Apin e letra të uaja? Që le ishte? Kjo është të gënjështare. Si bje, ku je? Gënjështare ka shkruar Melisa. Dhe Ervini, qëfar ka shkruar aty? Ti më ndje madhë. Okej. Të do të thonim të gjithë për Ervini në fakt. Do të zbulonim me një herë që ajo është e pa vërteta. Ndërkohë të karakteristikat e Melisës, nuk të goditi ajo gënjështarja si e pa vërteta. Jo, ndoshta edhe më hiku shpet se në gjova mirë, për që asna ive nuk është. Asta ive nuk është. Mirë, okej. Mbeti edhe një pjesë tjetër e pa konsumuar që nga pjesa e dytë e programit, sepse vajzat jo të gjitha e kam bërë zgjedhje në tyre për djemët që do dali në takim javën e partë të janarit. Ana, zgjedhja jo të cila është? Fationi. Fationi. Melisa? Unë do që disë ndoshta pak dhe ndoshta mund të marrë dhe një refuzim. Por që gjithë si do e tentoj, do doja të kisha, duke qenë se avash po ndryshoj dhe mendimin, do doja të kisha një mundësi njohje me Elvisin. Me Elvisin? E po këtë gjithë realisht nuk e prisnim. Kam qenë me parimin, deri tani që sigur qëllu me tokën bënë bashkë me Elvisin s'dal. Po tani në këtë moment po apo jo? Do dal vetëm që ose më thotë të realisht që është bo pishman me hyrën e saj këtu. Pa. Mreku, do dalim. Okej, tashë. Ja pra që zgjidhen gjërat, ka gjithmonë një zgjidhje. Për para se të shkojmë tek festa e fundit që është planifikuar për ditën e sotme për këtë puntat, duhet ju kujtoj Achai One. Achai One, kapsula magjike e cila prodhohet nga bima e Achai, të zgjidhja juaj për të rënë perë sidomos tani gjatë periudës së festave. Është totalisht bio dhe nuk ka efekte anësore. Përdore dy herë në ditë, në mëngjes dhe në drekë 30 minuta për para buke. Suplementit të jep ndjesin angopjes dhe nuk përmban kafein. Mund të umbisni nga 6 deri në 8 kg në muaj, por rënja në peshë varet shumë edhe nga metabolizmi i trupit tuaj, mënjanimi i brumrave, alkoolit dhe sheqernave. Kapsula e Achai prodhohet nga kompania Luminese në Barcelonë dhe është e certifikuar sipas të gjitha standardeve europiane. Mund të përdoret pa kufizim kohor, si nga femrat po ashtu edhe nga meshkujt. Nuk është e nevojshme mbajtja e dietave drastike. Për ta porositur në Shqipëri, mjafton të kontaktoni në kontaktet e shfaqura në ekran, ndërsa në Europë dhe në SBA në websajtin luminesen.com. Në të gjitha rastet, porosia ju vjen në kohë rekord në shtëpinë tuaj. Për poshtë dobësimit, Achai ka edhe ndikime të tjera pozitive si ndihmon në uljen e kolesterolit, forcon sistemin imunitar, dje kaloritë e tepërta, ndihmon procesin tretës. Mos harroni, për ta porositur produktin, mjafton të klikoni në luminesen.com.
Okej, dhe kështu kemi mbritur në fund të programit. Unë ju ftoj të gjithëve të afroheni tek unë, sepse kemi një fest tani në fund edhe Fationin e dua këtu afër, megjithëse duket që është pak i mërzitur. Ju lutem mos i ktheni kurrizin kamerës. Megjithatë ishte një puntat shumë e bukur kjo, Jona, e mbushur me emocione, ne shpresojmë gjithmonë që emocionet i kemi të bukura, por ndodh që në dashuri ka edhe emocione të tjera. Gjithsesi, shampanjat ku i kemi se nuk ka fest pa shampanjë. Çuna na ndihmoni me shampanjat. And when you walk down the street. Ja më shkumë me këtë. Ana. Have a little Christmas. Sa po le të mund ta godun të bëjmë gëzuar edhe me gjithë njerëzit që na ndjekin çdo ditë dhe janë çdo pasdite me ne. Kështu po ndrimë edhe në fund të programit për ditën e sotme jemi në Krishtlindje në fakt. Uroj që kjo fest ju ke gjetur por sa më mirë në familje tuaja. Ka qenë vërtet një vit shumë i vështirë, por shpresojmë të gjithë që viti i ardhshëm të jetë akoma më i bukur për të gjithë ju. Gëzuar.